Komisioneri Europian për zgjerimin Shtefan Fylle është i gatshëm të vijë në Tiranë nëse do të ftohet nga qeveria dhe opozita. Këtë e konfirmoi zëdhënësja e komisionerit Natasha Butler gjatë një konference për shtyp nga Brukseli, ku komentoi zhvillimet politike në vend dhe përplasje në kuvent të deputetëve demokratë socialist. Butler theksoi se është shumë e rëndësishme që dy forcat kryesore politike të rinisin sa më shpejt dialogun konstruktiv për reformën elektorale dhe të zbatojnë rekomandimet e Komisionit e Europian. Partitë politike të tregojnë pjekuri të ule në tryezë dhe të diskutojnë gjëra që janë në interes të shqiptarëve dhe Shqipërisë. Këto janë prioritetet që autoritetet shqiptare duhet i bëjnë vetë. Në letën e dërguar nga Komision e Rifyle, në theksuam si ishte shumë e rëndësishme që të vendosën sërish kontaktet dhe dialogu konstruktiv për kryere në reformave elektorale. Në lidhje me zgjedit lokale të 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 majt, u shpre se ato duhet të zhvillohen si pas kuadrit ligjar. Në zgjedit e vitit 2009, Shqipëria nuk i plosoj të gjitha kriteret dhe u dharë rekomandime që ne presim të zbatoj. Kjo është ajo që presim prekohësh. Zbatimi i rekomandimeve, implementimi kërkesave të Bashkimit Evropian, standardet ndërkombëtare dhe reformat. Zëdhënësia e Komisionerit Fyle shpreu keqardhje për incidentet në kuvend dhe përsëriti se gjua e përdorur duhet të jetë në harmonim me përpjekjet e Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian.